Kryeministri estonis Kaja Kallas mund të emërohet në pozitën e kreut të diplomacisë europiane, aktualisht në udhëheqjen e diplomatit spanjoll Josep Borrell, pas zgjedhjeve në Parlamentin Europian në muajin qershor të këtij viti, raportoi giganti mediatik amerikan Politico për rikonfigurimin potencial të institucioneve europiane. Emri Kallas për pozitën e përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri përmendet gjithnjë dhe më shumë në korridoret diplomatike, kryesisht për shkak të një faktori të rëndësishëm. Në dritën e luftës në Ukrainë, shumë lider të Europës lindore besojnë se një nga punët kryesore të Bashkimit Evropian duhet i besohet eurolindorve. Dy nga tre krerët e fundit të diplomacisë europiane kanë qenë gra, Catherine Ashton nga Britania e Madhe dhe Federica Mogherini nga Italia, përpara se socialisti 75-vjeçar nga Spanja të merrte postin e kryet diplomatit pas zgjedhjeve të fundit të BE-s në vitin 2019. Borrell ndërmjetëson gjithashtu edhe dialogun për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Spanjoli, por edhe emisari speciali BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, shpesh e gjejnë veten në mësurme verbale të zyrtarve institucional në Kosovë. Një nga kritikat kryesore ndaj Borrellit është se ai bashkë me Lajçakun vinë nga dy vende europiane që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, dy vende antare të BE-s, Spanja dhe Slovakia. Estonia, ndryshe nga Spanja dhe Slovakia, përveç marrëdhënieve të mira dypalëshe me Kosovën, kanë dhe të kaluar të ngjashme historike. Estonia, ndër të tjera, ka shprehur vazhdimisht gatishmërinë për të mbështetur Kosovën në rrugën europiane, por edhe drejt antarësimit në strukturat veri atlantike, posaçërisht në strukturat e Bashkimit Evropian dhe të NATO-s.